Qyteti Fushkryes po përballet me një situatë vështirë pas përmbytjeve të shkaktuara nga rreshtjet e shumta të shiut. Gati 110 shtëpi janë dëmtuar në të gjithë qytetin, dhe dëmtimet më të mëdha janë në katët e para të ndërtesave. Më problematike gjendja paraqitet në lagjin Bakushe Visha. Shtëpia ime ka dalë pa banueshme nën. Erdhi bashkia edhe më kanë thonë, mos u mërzit se do të kujdesen. Po më të gjitha gjërat që kemi mrenë. Kret dëmallin që është mrenë, kret me lutse me ujë kena mrenë. Kreti kemi shitë mbrukt madhe, uj skena, drita jo. Ka arjo se s'ka arë bashkia, na kanë pa, na kanë nimu me disa gjona, po jemi pa drita, pa uj, i na mshirë të fatit. Ka familje që kanë qenë i ka që jenë për mjës fare. Ndërkaq bashkia i qytetit të Fushkryes, thosë se ka marrë të gjitha masat për të nimuar banorët. Si pas krye bashkiaku të Fushkryes Ismet Mavriqi, kjo situatë do të normalizohet brenda 2-3 ditve. Përmbytja që ndodhë që e vërru një farkesi shumë e madhe për gjithë banorët të cilët ju ka ndodhë kjo, dhe ne si pushtet vendore kemi bëjë vlerësim maksimal kësaj situate. Kemi ndërtu shtabin emergjensës, komisionet e vlerësimit për dëmet që janë kryu, dhe kemi ngrejt disa grupe punët cilët përpunojnë të rrenë. Gjithashtu kras punime dhe përpastrimin e zonave, për cilët vazhdojnë me shumë intensitet, dhe në orët e vona, nga mjezit dhe në darkë, ne përbëjmë dhe dëndimin e dëmëve qytetarve. Qyteti Fushkryes u përfshin nga një vali fuqishme përmbytesh këtë javë, të cilat sollon mjaft dëme materiale. Pavarësisht premtimeve të drejtuesve lokal për normalizim të situatës, banorët ende nuk janë të qartë nëse do të zhdëmtojnë nga bashkia.